Mjedis Prishtine po jo mrit une edhe nuk gëtëm me dalë. Motra jam, zohu jam, mipi jam, mesa jam. Qytetarët kërkojnë më shumë siguri e mbrojtje për vajzat e gratë. Qindra shqiptar me syre dhe fëmijë protestuan në Tiranë për përdhunimin e 11 vjeçares në Kosovë. Me pankartat unë bërtita jo, ashtu si që Mitura u shpre në dëshmin e saj në Prishtinë, në protest morën pjesë aktivist, gazetar, artist dhe politikan. Po më dritet mishi akoma, kam gocë në 10 vjeçë zërë se do ishte goca ime edhe me lotë. Besoj se duhet flasim më shumë, të trajtojmë temat të tila më shumë, sepse janë marë shumë pas politikës. Zërë se është një krim, është vrasje. Mund më tregoni si e keni përjetuar ngjarjen e ndodhur në Kosovë? Unë u habita shumë kur ndodhi dhe sinqerisht më erdhi për të vjell, se si njerëzit mund të jenë në këtë mënyrë. Duhet karakter dhe burrëri të kesh armë dhe të mos i përdorësh. Ata burra dhe të gjithë ata që përdhunojnë dhe dhunojnë vajza, gra edhe fëmijë në këtë rast, e bëjnë sepse janë të paaftë karakterialisht për të mos përdorur fuqinë që i ka dhënë natyra. Unë besoj që në qofë se një vajzë dhunohet dhe përdhunohet në Prishtinë, është njësoj si ku ka ndodhur në Tiranë, është njësoj si ku ka ndodhur në çdo cep të botës. Unë po marrë sot si femër, si grua, si vajzë, me i po thirje të gjithë prindërve në pas kujdes shpit, me i po thirje të gjithë shkollave, institucioneve në pas kujdes, me i mësu Protesta e nisur në sheshin Nën Tereza u shoqërua me marshim drejt kryeministrisë dhe thirrje për edukim të djemve.